të dashur bashkëqytetar. Para 9 vitesh si ministër i brendshëm, shoqërova grupin e parë të studentëve dhe të trinjve shqiptar që udhëtuan pa viza në Bashkimin Evropian. Bashk plotësuam një ëndër lëvizjen e lirë të shqiptarëve. Sot dua t'ju uroj të gjithëve dhe t'ju garantoj që do të bëj gjithçka për ta mbrojtur këtë arritje dhe për të plotësuar shpresat dhe dëshirat e gjithë secilit prej jush për Shqipërinë antare të Bashkimit Evropian. Ju uroj një të diel të mbarë.